Mirë se erdhët, është pjesa jone e tretë në Villa 24, në fakt vetë sigla e emisionit tonë na ushqemi me çfarë ham na çon në një temë shumë të rëndësishme, sepse dihet që ushqimi tashmë është bërë një mënyrë globale e të jetuarit, kultura e të ushqyerit sigurisht që do të ndikojë në atë çka ne do të jemi dhe sëmundjet që do të kemi përgjatë gjithë jetës. Por vazhdimisht në vilën tonë kemi trajtuar tema që lidhen me ushqimet dhe mënyrën e të ushqyerit. Sot do të ndalemi me një ekspert i cili është ekspert i kimisë molekulare, nuk është shqiptar, është italian, quhet Toni Turi, ka ardhur në studion tonë i cili dhe për të cilën do të ndalemi pak sepse ai ka zgjedhur këtë emision, pse ka zgjedhur Shqipërinë për të dhënë këshilla të ndryshme publikut rreth njohurive që ai ka mbi ushqimet, mbi mënyrën e të ushqyerit. Është nutricionist mbi të gjitha, ekspert i kimisë molekulare dhe në shkenca, siç e thash, nutricioniste për të na treguar se çfarë gabime bëjmë ne me mënyrën tonë të ushqyerit. Ku do të na çojë, le të themi, çfarë po ndodh në epokën tonë, cilat janë ato ushqime të cilat na dëmtojnë dhe na sillin sëmundje në organizmin tonë. Do të ndalemi sot pikërisht për ushqimet e mira që duhet i konsumojmë përgjatë dietës sonë të përditshme dhe ushqimet të cilat duhet i shmangim menjëherë nga dieta jonë. Disa teori që ndoshta mjekët tanë apo nutricionistët tanë mund t'i kenë rekomanduar mbase Toni do të na i sqarojë më mirë. Le të bisedojmë me të dhe ta përshëndesim. Mirë se erdhët. Kënaqësi që u kam në studio. Mirë mëngjes, Niki. Ne kemi biseduar bashkë përgjatë gjithë këtyre ditëve në fakt për t'u servirur audiencës tonë disa këshilla të vlefshme që ju i sillni përmes ekspertëve më të njohur botëror apo gjithë atyre shkencave që ju keni studiuar përgjatë karrierës tuaj, në mënyrë që të jemi korrekt me këshilla, sepse nutricionizmi dihet që është një shkencë e cila sigurisht studimet e së cilës hedhin poshtë njëra pas tjetrës, dalin vazhdimisht studime, rrëzojnë studimet e mëparshme dhe nuk dim ende se çfarë është e mirë apo çfarë është e keqe ndoshta, apo jo. Yeah, basically there have been a lot of myths about nutrition in general Në fakt ka patur around the world. shumë mite për nutricizmin në të gjithë botën, shpesh njerëzit notion that everything that is in the press kanë nocione të ndryshme sa i përket it's based on science. Por gjithçka bazohet në I've been shkencë. working on this for many Unë kam punuar lidhur me këtë fushë vite me radhë. Basically, I was diagnosed with diabetes and I managed to get rid of it. Kam patur diabet dhe kam arritur që ta kuroj atë, bazuar në ato çfarë unë kam studiuar, biokimin molekulare, biologjinë. I discovered that there are certain foods dhe kam zbuluar se ka disa ushqime të cilat kanë një rol shumë të rëndësishëm në shëndetin tonë. That has been developed after the communist regime was kicked away from here. Dhe gjatë komunizmit ka pasur disa teori të cilat janë rrëzuar dhe shëndeti i njerëzve ka ardhur duke u shkatruar. Kam parë se si ushqen shqiptarët gjatë viteve të fundit dhe ka një proces perëndimor që ka hyrë në Shqipëri. I've noticed that really nearly everyone is sick. And I know why. Shumë persona janë të smur, në fakt çdo kush mund të ketë një sëmundje të caktuar dhe nuk e arrit ta kuptoj këtë pse. What I've also begun to do, I brought with me in Albania one of those bioresonance machines. Kam sjell edhe një makinë e cila kontrollon shëndetin e njerëzve. Many people with different age range. Kam testuar njerëz të moshave të ndryshme, duke nisur që nga 15 vjeçarët. Dhe si punon kjo makinë për ta shpjeguar, doja që të ndalesha pak përballë audiencës, sepse ky është një test i cili për ta demonstruar se si funksionon, unë do të bëj vetë një test pak më vonë në fund të kësaj bisede me Tonin, për të na testuar përmes një prekje në dorën tonë, për të na treguar se çfarë mungesash ka në organizëm apo çfarë rekomandohet përmes një makinerie të tillë, e cila është falas në fakt për të gjithë shikuesit. Do ta nxjerrim një foto për të treguar numrin e telefonit, pulson
le themi falas gjithçka për të bërë këtë test dhe në numrin e telefonit që ju do të shihni në ekran vazhdimisht në këtë bisedë me Toni Turi, ju do të keni mundësi që të lini një takim dhe të tregoni vetes tuaj se nga çfarë sëmundje mund të vuani. Është një makinë e cila qarkullon në përgjithë botën faktikisht, është mjaft e njohur, kështu që kënaqësi që e kemi në studio do ta lëm pak më vonë apo jo për të folur rreth kësaj makine, kur dhe unë të bëj testin. Yeah. Basically, it's very easy. Our body është në fakt shumë e thjeshtë. Is like a power station. Every organ is actually emitting frequencies. Everything is vibration in the universe. And our body is no different. Everything is moving. We got trillions of cells that are reproducing themselves by the seconds. Every 3 or 4 years we are brand new. We have rebuilt our bodies. Njëherë në disa vite rindërtohet trupi jonë. Kjo makinë ka disa elektroda dhe lexon të gjitha frekuencat që prodhohen nga organet tona. Uses the bioresonance magnetic analyzing technology. Është një teknologji magnetike. And they are actually transferred into a software. Which për obviously cilat në gives us the results of the dhe jep rezultatet frequency. Frekuencave të energjisë. An organ which has an optimal frequency will obviously show vibration which are close to the benchmark. And obviously this benchmark is what we use in the medical industry as a standard. We know the blood level, the lymphocyte levels. Do të shikojmë nivelin e gjakut, dalin mungesat në trup. Actually recorded. Të gjitha rezultatet regjistrohen dhe I tregon kjo makineri. The benchmark, the machine will detect, and obviously we can see. Pra ajo arrin të kapë të gjitha mungesat që mund të kemi në trup, mungesën e vitaminave. We have some issues with lipid metabolism. Nëse kemi probleme me metabolizmin. The machine can detect if there are any misfunction with the kidneys. If there is any cardiovascular disease. Nëse keni në sëmundje kardiovaskulare. Okej, unë mezi po pres në fakt të bëj testin, por sigurisht që e anonçova që në fillim këtë test të tillë për të gjithë shikuesit tanë, të cilët mund ta bëjnë falas duke shfaqur vazhdimisht numrin në ekran dhe pse jo të mësojmë të gjitha këto rezultate që Toni I përmendi dhe që unë po I lexoja faktikisht për një nga pacientët të cilët e kanë provuar, ja të gjitha rezultatet me vlerat normale dhe jo normale, si një test që ne bëjmë zakonisht si check-up, pra, për të treguar përmes një preke të tillë se çfarë na mungon në organizëm. Përgjatë disa të premteve të nderuar shikues, do të kemi mundësi ta kemi Tonin në studio për të na folur rreth mënyrave se si ne duhet të ushqemi vazhdimisht, suplementet që na duhen apo gjithçka që ne na mungon si informacion në vendin tonë. Por le të ndalemi në temën tonë të parë. Keni vendosur të flisni sot me publikun tonë rreth ushqimeve të këqija, që duhet I shmangim nga dieta jonë, sepse prej tyre sigurisht që smuremi, dhe ushqimeve të cilat duhet jenë vazhdimisht në dietën tonë të përditshme. E nisi me ushqimet e këqija? Yeah, there is a list of bad food. Ekziston një listë ushqimeve të këqija të cilat njerëzit duhet ta dinë patjetër. These are the foods that are causing us all the inflammations, all the chronic diseases that we're beginning to suffer. And I'll mention just a few. Apo të cilat mund të na bëjnë që të fillojmë të kemi një sëmundje të tillë, do të përmend diabetin, Parkinsonin, sëmundje kardiovaskulare, probleme kardiovaskulare, tensioni I lartë. And it would be very advisable to avoid this food. Dhe do t'ju jap këshilla shumë të mira se si t'i shmangni këto ushqime. So there are 10 of those. Let's start with the first one. Në fakt të fillojmë me të parën. Kemi dhe në listë për t'i lexuar dhe për t'i shënuar pse jo, janë shpjegime shumë të thjeshta të cilat duhet t'i kemi parasysh. Okej, ushqimet të këqija, ju thoni që tërshëra, pra tërshërën e keni kategorizuar në listën e ushqimeve të këqija, ndërkohë që në Shqipëri, Toni, tërshëra është rekomanduar për në kopësht, për në çerdhe si ushqim shumë I mirë, madje dhe shumë mjekë e rekomandojnë tërshërën për shërimin e disa sëmundjeve, ose e përdorin nutricionistët për dieta të ndryshme dobësimi. Me këtë listë, pra, ju rrëzoni shumë teori këtu në vendin tonë. Mbi ç'baza, mbi ç'fakte dhe mbi ç'farë argumentash, pse tërshëra nuk duhet ta
nuk do ta konsumojnë, nuk do ta përdorin? Yeah, HOTS is a controversial issue. Në fakt ka një çështje ekziston një çështje kontroverse lidhur me tërshërën. HOTS belong to the family of whole grains. And unfortunately, whole grains are something that our human body was never designed to digest. Por në fakt, tërshërën neve trupi nuk mund ta tresë ashtu siç duhet. Pra nuk mund të jetë pjesë e dietës sonë të përditshme, pasi ajo ka disa proteina të cilat nuk mund të treten. We need to consider that they have a protein that is called havanin. Kanë një proteinë që quhet avenin, është në fakt një term teknik. Chain of long amino acid that's from the minute it goes into the stomach, it is impossible to be digested, organizmin ton është e pamundur që të tretet në literally undigested, and is an inflammatory to the intestinal mucosa. So the intestinal lining is impossible pra nuk arrin të tretet ashtu siç duhet. This nuk e përthith dot trupi. So ideally it would be a good idea to avoid it. Do të ishte një ide e mirë që ta shmangni tërshërën sa më shumë që të mundeni, pasi nuk është pjesë e ushqimeve të mira, është pjesë e ushqimeve të këqija që duhen shmangur patjetër. The other problem that we have is Albania imports most of its whole grains. Gjithashtu, Shqipëria I importon këto, në këtë rast. The countries of origin of these whole grains quite often që vinë nga vendet e origjinës, pra aty ku edhe to the traditional methods, prodhohen, përpunohen, which can compromise the integrity of the food that comes here. Pesticide, që është edhe një çështje shumë e diskutuar, pra ashtu sikur se e theksova, nuk duhet të përdorur tërshëra. Do të ketë reagime për këtë pikë. Flasim tani për ushqimet e tjera, ushqimet e skuqura, sigurisht që për këtë kemi në dieni që të skuqurat nuk na bëjnë mirë, po pse? Yeah, fried food is extremely dangerous. Ushqimet e skuqura janë ekstremisht të këqija. If you look at the statistics of the National Health Organization Nëse I shikoni statistikat e organizatës botërore të shëndetësisë, gjithmonë vdekshmëria rritet nëse konsumohen më shumë ushqimet e skuqura. The reason why fried food must be avoided at all costs is because when we actually fry sepse kur ato skuqen, pra çfarëdo që ne skuqem me shumë vaj, ekziston një molekul e cila është kancerogjene. Sapo futet në trupin ton, tërheq mutacione dhe dëmton ADN. Kjo ndodhet edhe tek cigaret dhe është një nga gjërat më të këqija të mundshme. Do të ishte mirë të shmagnit në mënyrë të menjëhershme. Gjithmonë mund t'i zjeni ushqimet, por edhe mund t'i pishni, por nëse I skuqni është një problem shumë I madh, nuk duhet ta përdorni në mënyrë absolute në dietën tuaj të përditshme. Ta kem parasysh të gjitha zonjat, meqense ne këtë program e kemi edhe një program gatimi, cooking show, kështu që ta kemi parasysh vaj, toni vaj, çfarë vaj të përdorin? Yeah, oils are also a major issue. Edhe vaj në fakt është një çështje shumë e madhe që duhet diskutuar. Vegetable oils. Ka vajra bimor. We should not cook anything with those oils. Në fakt nuk duhet gatuar asgjë me ato vajra. We should not cook with olive oil. Por gjithashtu duhet të theksoj që nuk duhet të skuqim as me vajin e ullirit. Vaji I ullirit duhet përdorur në mënyra të ndryshme, por jo ta skuqim atë. Jo të skuqim produkte me të. The olive oil that sits in a bottle has hair in between the bottle cork and the oil. Now, that air contains oxygen. Anything that's got oxygen gets oxidized. Vaji I ullirit ka oksigjen, mund të all these olive oil bottles that have been sitting in the supermarkets
We got no idea how long they've been sitting for. Supermarket, problema vajulleri në supermarket, duhet jemi shumë të kujdesshëm sepse nuk e dim se sa kohë mund të ketë qëndruar aty dhe mund të jenë oksiduar. Çfarë i shkakton absolutisht dëm shëndetit tonë, trupit tonë, dhe do të ishte mirë që mos të skuqim me të. Begin losing electrons. Molekulat fillojnë humbin elektronet, bëhen reaktive. They transform themselves into free radicals. Në trupin tonë kalojnë në dëmtim të menjëhershëm dhe shkaktojnë dhe problemet që ne kemi në trup, siç me shëndetin tonë, siç është tensioni i lartë për shembull. Çfarë rekomandoni, si mund ta zgjidhim, ta shtojmë vajin e ullirit të pa gatuar? We can use olive oil, if it's biological, even better. If it's fresh, even better. It's probably best. I advise people to get very small amounts of oil, not big bottles, because they oxidize, and consume it as quickly as possible by means of dressing as a bare minimum. But they should not cook in any way, shape, or form. They should not eat olive oil. Gjatë që qëndrojnë në përmarketet dhe janë oksiduar. Kjo duhet të ndalojë, nuk duhet të ndodhë më. Le të japim shpjegime të tjera sepse dhe koha është shumë e limituar, do doja shumë të kisha pafundësisht kohë për të folur për secilin nga ushqimet që ju keni përzgjedhur në listën e ushqimeve të këqija. Për shembull, mishi i gatuar gjatë. Mish i gatuar gjatë. Duhet ta zgjejmë mishin? Mishi dhe sallamrat i grupojmë të dyja bashkë, meqense i kemi në tabelë. Yeah, meat is another important issue. It's not the meat, it's how it's cooked. Çështja që do të dëshiroja të ndaloja nuk është mirë që të jetë i gatuar gjatë. Meat has got very important animal proteins. Ka proteina shumë të rëndësishme. The human body cannot do without. Që trupi njeriut nuk mund të jetojë pa to. Patjetër që vegetarianët në këtë rast përdorin produkte të tjera për të zëvendësuar këto proteina të rëndësishme që i ka mishi. Një nga problemet që bëjnë njerëzit është që e gatuajnë shumë mishin. Kjo nuk duhet të ndodhë, pasi shkatron proteinat që ajo ka. Dhe patjetër që... And this is what happens when we overcook the meat, when it's all well cooked, when it's overcooked. Që shkakton dëme në shëndetin tonë nëse ajo gatuhet më shumë se ç'duhet, pasi arrin të prodhojë një molekulë e cila ndikon keq në shëndetin tonë, madje deri në kancer, pra shndrohet në kancerogjen. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm, ta gatuajmë aq sa duhet. Kjo është për të gjitha llojet e mishit, sikurse të jetë mish viçi, mish qingji, të jetë jo shumë i gatuar. Sallamrat? Yeah, now, obviously in the Mediterranean countries, they are used to have this deli meat. And basically it's a combination of this salami, in Spain they call it chorizos. All of this ham and salami and chorizo, most of them, they contain nitrates and nitrites. Kanë nitrate dhe nitrite. And when we perhaps cook them, when we cook them or heat them, these nitrates, they go for a chemical reaction that transforms into nitrosamine. And nitrosamine is also one of those carcinogenic molecules that is causing all this havoc in our bodies. Kancerogena, që i shkakton një dëm të madh trupit tonë, pra është një ndër ushqimet që duhet të shmangur patjetër. The best thing people can do when they go to their butchers, they should probably say, I'm allergic to nitrates. Kur njerëzit shkojnë të blejnë can you please provide me with anything that salamra, has got no nitrate do të ishte mirë që të siguroheshim që produkti që ata marrin të mos kenë nitrate apo nitrite. And the world is beginning to change because they've got all these biocenters around the world. Është shumë rëndësishme që të shkoni në për dyqane që shesin produkte bio. Duhet jeni shumë të kujdesshëm. Siguroni gjithmonë që produkti mos të ketë nitrate apo nitrite. Duhen të shmangur patjetër. Sigurisht që pijet me gaz, patatinat janë ushqime të cilat audienca joni di edhe pse gabohet vazhdimisht me fëmijët teksa u japim pije me gaz apo dhe veti konsumojmë apo edhe patatinat të cilat absolutisht janë kancerogjene.
the carbonated drinks we're talking about. Yeah, basically we have to be careful with fizzy Duhet jemi drinks. shumë të kujdesshëm edhe me pijet me gaz. Especially during the meal, we should Sidomos not drink any carbonated drinks. Nuk And the duhet të reason is fairly pim simple. Because pije të gazuara. they contain carbon dioxide. Sepse kanë dioksid karbone. And carbon dioxide reduces the acidity. Basically, when the acidity is reduced in Dhe the reduktojnë stomach, aciditetin dhe kur it kjo basically ndodh, neutralizes the stomach acid. të neutralizon acidet e stomakut. And most people's stomach acid is already weak. Dhe acidi në stomak është i dobët. Chlorine, Dhe kanë which they nevojë can get from the salt. And most people are on a salt-restricted diet, which is not the way to go. Ndërkohë që shumë njerëz e kanë shumë të limituar këtë në dietë. Most people that have been testing, they are calcium deficient. Dhe shumë njerëz që bëjnë analizat kanë mungesë kalciumi dhe kalciumi është shumë i rëndësishëm në fakt për të rrethuar acidet në stomak. If you had carbon dioxide for the carbonated drinks, and I'm talking about Perrier water, dhe kur flasim pra për pijet me gaz, përfshi këtu edhe ujin me gaz, compromising the digestion in our body. Dhe nuk ndikon as pak mirë So before we even start the tretjen journey to health, it's already compromised. e ushqimit. So I don't care if it's champagne, if it's Kur flas për Perrier gaz, water. theksoj dhe një herë e kam These fjalën për të items should be gjitha avoided as much pijet as me we gaz can. dhe duan shmangur sa më shumë të jetë And they should mundur be mbi të consumed gjitha outside në mes të meals. ushqimit. But I personally would remove anything that is fizzy. Por, për mendimin tim, do të bëni të mirë që ta Anything that is shmanit në got gas, mënyrë really, it kategorike should not be çdo part gjë of që our kanë diet. We were gaz. not Nuk duhet të designed to do jetë pjesë e dietës tonë, pasi nuk jemi të bërë për ta kryer një gjë të tillë. Drithrat e tjerë, grur, elba, apothekër, What që përfshihen në about këtë wheat, familjen barley? pra të drithrave së bashku me tërshërën, ju i keni hequr nga ushqimet tona të mira, të cilat se jo përdoren, i përdorim këtu në Shqipëri. Yeah, all grains, again, we were not Të designed to gjitha have këto whole grains. drithra nuk jemi të bërë për të pasur këto ushqime, trupi jonë pra nuk mund të përmbaj këto. Animals can. They can because Ndoshta they got four kafshët stomachs. kafshët po, sepse kanë një stomak shumë të We've only fortë, got por one njerëzit stomach, jo. The main problems, and this is the most critical health information that I can provide to people, Ky është this informacioni që unë mund theory të of whole mundsoj grain has been njerëzve. promoted without letting people know the truth about it. Because again, we spoke about oats mësojnë të when we first vërtetën began the për program. këto. But Ne whole folëm, e grains përmendëm edhe tek tërshëra në fakt. Të food gjitha that këto contain drithra the protein called gluten. përmbajnë glutenin, is an i cili inflammatory nuk është as and pak i interferes dramatically shëndetshëm. with the absorption. Është inflamator. And it causes Nuk ndikon mirë në intestinal sludge përthithjen and blockage. And basically it causes all the autoimmune system diseases that we're having. Shkakton What probleme happens is të mëdha this me protein goes into our shëndetin. stomachs. Kur kjo It's impossible protein to futet në digest stomakun it. ton, është e pamundur All these long ta amino tresësh atë. acids, they basically go into our intestine. And what happens is they begin to Arrin të sludge shkojë in deri në the villi that is into our intestine, which are designed to absorb our nutrients and get them into our lymphatic system, into our bloodstream. Ndikon They stop functioning. në gjak, So basically every food ndikon we kudo, eat, pra duhet no matter bërë how shumë well we kujdes eat, që të mos ta we don't përdorim digest atë, any of it. pasi nuk And e then we tresim become minerally dot. deficient. Trupi i njeriut The nuk është minute bërë we për ta become tretur mineral deficient, këtë we'll begin lloj to ushqimi. experience chronic inflammation and chronic Pasi kjo diseases. do t'ju shkaktoj edhe If sëmundje you get off kronike. gluten for 2 weeks, Nëse merrni gluten për you'll 2 begin javë, feeling much better. The minute nëse 15 merrni days you start ushqime eating gluten, pa you'll see gluten, do ta how kuptoni që do të sick ndiheni you'll shumë get. mirë. It's one of the most Nëse bëni të important things kundërtën, do ta that people kuptoni need që do to të keni know, probleme that whole me grain are a shëndetin. major threat to our health. And this protein, we just cannot digest it. It is Pra, impossible. ashtu si kurse e thash edhe në We should fillim, është e definitely, pamundur ta turn away tresim të from, llojin the traditional whole grain proteine, and prandaj use, duhet shmangur nga regjimi ynë alternative, ushqimor. grains, Por mund të which we'll discuss in the përdorni good drithra alternative të cilat do të diskutojmë tek lista e ushqimeve të mira. Absolutisht. Përpara se të kalojmë te kjo listë, Toni, do doja që të shfaqim në ekran një foto tuajën.
e cila tregon se si ju keni qenë para shumë viteve dhe se si përmes një diete të fortë ushqimore, pra vetëm përmes ushqimeve të cilat i keni konsumuar për një periudhë gjatë kohore, ju keni zhndëruar trupin tuaj, keni zhndëruar jetën tuaj, keni vuajtur nga diabeti, më thatë, apo jo, dhe keni shëruar atë vetë, apo jo, dhe jeni në këtë formë. Sa kohë është dashur të riktheheni në këtë fizik? Yeah, that picture was still actual 10 years ago. Është 10 vite më parë. And obviously, in the beginning, I began with the medical nutrition that I just been talking to you about. Patjetër që në fillim nisa donë një trajtim mjekësor, ashtu sikur se ju kam treguar dhe ju. Then I began supplementing. Më pas nisa të marr suplemente. And I got some lukewarm results. Dhe shikoni se çfarë rezultate arrita të kem. But the big difference, the deja vu moment, came when I got rid of gluten altogether. Është kur arrita të heq glutenin, dhe kjo është pjesa më e rëndësishme e dietës. Në momentin që ju arrini të shmangni glutenin, do të ndjeni shumë mirë, do të ndjeni si një super njeri, pasi ndjesia që do të keni është e pakrahasueshme. Nuk ka të krahasuar mënyra se si ndjesha edhe se si ndihem tani. Kjo vetëm fal dietës, kjo mund të arrihet pa operacione, por vetëm duke ju përmbajtur kësaj gujde, le të themi, ushqimore. Pra, rezultati është që arrita të heq 44 kilogram, më fal, 54 kilogram. And also the obviously alcohol it's removed. Patjetër që hoqa edhe alkoolin në mënyrë kategorike, pasi ajo ndikon mungesën e shumë mineraleve. And the same applies to people who are overweight or obese. Patjetër kjo ndikon edhe në mbipeshën e njerëzve, shkakton obezitet. Nutritionally deficient. And though they crave for food everywhere. Dhe prandaj kjo mënyra pse bën obez është nga keq ushqyerja. Everyone nowadays is overfed and undernourished. Nuk janë pra të ushqyer siç duhet, kanë mbipesh. Më duhet të them që duhet të lexojmë ushqimet që janë të domosdoshme për shëndetin tonë, të plot ushqimet e mira, për të lexuar listën dhe ndoshta shpjegimet toni nuk kemi kohë për t'i thënë sot. Filon për çdo një të premte tjetër, sepse pse duhet t'i konsumojmë, se duhet të bëjmë testin dhe jemi në fund fare. Për shembull, ne kemi listën që Toni na ka rekomanduar për ditën pra për dietën tonë të shëndetshme. Vezë të fërguara lehtë me gjalp, thot ai, vezë sy apo të zjera lehtësisht, 3 litra ujë filtruar çdo ditë. Shmangni në mënyrë kategorike shishet plastike, arra të qëruara, fruta të thata, jo kikirik, grur bio i pastër, kuskusi në dietën tonë, mishviçi i pjekur ose pak fare ose mesatarisht dhe i përdorur rrallë, mish pule, mish derri, mish qingji në të njëjtën mënyrë, peshku, pra peshk deti jo rezervuari, oriskaf ose i zi, drithra, quinoa, është në superlistën e superfood. Zerzavate, fruta, kafe, çaj jeshil, prodhim me qumshti nëse nuk kemi alergjik nga laktoza, absolutisht, gjalp, krip, fasule, të gjitha llojet, por ama vetëm të gatuara në presion. Pse? Është informacion I rëndësishëm. Yeah, because beans have got a similar problem to whole grain. They have a protein called lectin. Sepse fasulet kanë një proteinë e cila shkakton inflamacion. Gastrointestinal system. So they should be pressure cooked because the temperature should be high enough to kill. Gatuan me presion në mënyrë që ta shkatrojnë këtë proteinë. Very important. Është shumë e rëndësishme kjo. Është kritike, të jenë të zjera me presion, për ndryshe shkaktojnë probleme me shëndetin. We are going to speak. Vera është tashmë konsideruar si një ushqim. Sa gota verë rekomandoni? Dhe në cilin vakt? One should be drunk during meals. Një duhet të përdoret mes vakteve. One good glass of wine should be enough. Një gotë verë është mjaftueshëm. But if you follow the guidelines, you can obviously overdo it. You can have a couple of glass wines just as a consolation. Otherwise you'll be too miserable. Pini më shumë se kaq. Red wine is one of the most antioxidants food that we can have.
Është një nga ushqimet më antioksidantë që mund të kemi. Është një pije që përdoret në Shqipëri, kështu që mund ta pini pa problem. And it's got gluten as well. Ka gluten, kështu që nuk duhet të shpjeguar me të. Ku na dëmton të gluteni. Përsa i takon vezëve, pyetja e fundit, përpara se të bëjmë testin dhe do të kemi mundësi që herën tjetër ne t'i shpjegojmë toni, do ta kemi çdo të premte në program. Vezë të fërguara me gjalp paka shumë tingëllon, marrim kile, shëndoshemi, ju rekomandoni gjalpin në përdorim, gjalp të mirë, të freskët, të prodhuar. Sa vezë të konsumojmë në ditë, mëngjes, në darkë, kur i rekomandoni? Eggs we can eat as many as we want every day. They're excellent for getting a lot of cholesterol. The cholesterol has to be as high as possible in our body. That's because 70% of our body is made of cholesterol. Pasi 70% e trupit tonë përbohet nga kolesteroli. 70% of our brain Kështu që ndikon mjaft mirë edhe në tru, pasi dhe pjesa më e madhe e trurit përbohet nga kolesteroli, po ashtu edhe në lëkurë. Our central system is made of cholesterol. Sistemi ynë përbohet nga neurons and the neuron transmitters. They've got cholesterol, so it is a good idea to have eggs on a daily basis. Ta keni vezë çdo ditë në dietën tuaj ushqimore. Tryptophan is also another amino acid that is essential to life and has got a large quantity in the eggs. And also this helps with the serotonin level of our body. But eggs are crucial and you should have at least 2 every day. Janë shumë të rëndësishme dhe minimalisht duhet të konsumoni 2 vezë në ditë në mënyrë që të keni një dietë sa më të mirë. Jemi në fund, Toni, do doja të bëjmë testin e makinës e cila na tregon pjesën më të madhe ose 90% të mungesave që ka organizmi. Ajo është falas dhe ndaj e kemi sjellë dhe në programin ton përmes fotos. Mund të telefononi vazhdimisht në këtë numër që shihni në ekran dhe mund të shkoni të bëni një raport, si të themi, shëndetësor në vetëm 60 sekonda duke përdorur këtë teknologji të re e cila kënaqësi që na erdhi dhe ne në studion ton për ta rekomanduar tek audienca jonë. Si funksionon, si zhvillohet ky test, si mund ta bëjmë këtu live? Yeah, basically, yeah, we can do this test live. Po, mund ta përdorim, mund ta bëjmë live, please fast because we are in the end. Yeah, so basically we use this electrode. You place this electrode on your hand and you press slightly tightly. During the 60 seconds, pasi kemi vendosur të dhëna, pra të dhënat e mia, ditëlindja, gjatësia, pesha, kemi vendosur pak më herët që të ishim korrekt me kohën dhe unë po e vendos pikërisht. Yeah, you press it against your hand. Okay, and then we're going to let it start and then 60 seconds silence, relax, and then we get the results in a minute. Jo më shumë se 1 minutë, rezultatet janë gati. Hang on. No, you need to press back more. Shtype pak më shumë, të lutem. Let's start again. Pra, duhet ta mbajmë fort të shtrënguar përmes valve. Kjo analizon, pra, është një lloj rezonance e cila përcakton and this something not quite right. Okay. Të dhënat më pas të rezultateve do të printohen dhe ju do t'i keni në shtëpi për t'i studiuar. Ndoshta aty pasi ju të realizoni dhe të bëni këtë test do të ketë ndihmë të specializuar për të treguar se çfarë problemesh ju shfaqen ose keni në organizëm. Për vetëm 1 minutë. Jemi okay për ta nisur? Hold on. So we need to... Okay. Dhe mbyllim tani, po regjistrojmë, besoj, të dhënat e trupit tim derisa të marrim rezultatin final, apo jo për ta printuar. Kjo është mënyra se si ju do ta bëni testin tuaj përmjet këtij telefoni, ndaj do doja që t'i përshëndesja, ne duhet ta mbyllim tani duke u regjistruar gjithë të dhënat e mia.
rezultatet sigurisht që do t'jenë duke komunikuar pas pak me Toni. Ne ju falenderojmë, Toni Turi do t'jetë çdo të premte për disa puntata me radhë për të folur pikërisht për këto tema, si të ushqemi i shëndetshëm dhe cilat janë ushqimet cilat na dëmtojnë shëndetin ton. Do doja vëmendjen tuaj çdo të premte, do të shkëputemi këtu me Vilën. Faleminderit që na ndoqët. Okej.